Vazhdojnë, vinë akoma me frigorifera nga greku na që Po vinë, valla, vinë. Vinë. Vinë se shikojnë video që hedhin, valla, atje. Ua. Te ka i zëri, mbi zë. Po mirë, o, këtu s'kan ku t'i marrin këto Po si s'kan ato vjen poshtë atje te pallati sportit. Ku te pallati sportit? Po si të vetë në pallat sport? Te Ti botek, po, valla. U përballë karamelit. Po çka ka atje? Po nga tëra, nga ato sobalava të që gjëra. Friteza njëra Të tëra, të tëra. Po. Atje vajta mora ca gjëra po shtëpi këtu. Po, nuk i sote nga greku. Si soda andi ajo. Soda dhe nga greku ca gjëra. Po, shumë Soda po që kisha thuaj, po vajta mora edhe atje. Edhe atje kemi frigorifera, lavatriçe, të tëra këto që theti zoti. Kështu që s'ke pse të vish nga greku. Hajde këtu, kush do frigorifera, lavatriçe, soba, njërën tjetrën, i Po kemi mirë, ti kena çudit tani, pse Elmazi tënd për shembull në shtëpi. I hedh poshtë gjëra. Si plaka time për shembull nuk të lë të hedhë dollapin e 40. Edhe një herë faleminderit Gotek, markat më të mira ndërkombëtare i gjeni me super ulje vetëm te Gotek Electronics. Vizitoni website-in www.gotek.al ose kontaktoni numrin e telefonit 068 60 54 398. Po. Nxito dhe zgjidh më të mirën në Gotek. Super marka, super çmime. Mos hajdeni na greku me lavatriçe, frigorifera, friteza, ku di unë, hajdeni te Goteku. Ikni atje.